Edhe pa, e kam dëgjuar Mirin me shumë vëmendje dhe kur kemi folur bashkë atë natë që kemi qenë atje jashtë, dha disa hinte, disa ide si mund t'i shpëtonim në kësaj, po e mendova gjatë edhe atë natë pasi u shtriva në krevat, edhe të nesërmen dhe i kam kapur me radhë shona, edhe i kam thënë që u gjendën në këtë gjë. Dhe i kam thënë që unë dua t'i shkoj kësaj deri në fund. Shkoj. Në këtë sens që pa dashur ta devijojmë, pa dashur të përdorim njerëz të tjerë për të bërë kurban për gjënë tonë. Po. Se edhe ty ta kam thënë në momentin që odhe si ide, që the të bëjmë dikë kurban, të thash se le Jo, unë kam thënë, s'kam thënë bëjmë dikë kurban, kam thënë. Duhet një kurban, një Jo, kam thënë sa do doja të ndodhte diçka, përpos faktit që për të ndodhë zarfi zi kërkon një shkak shumë të rëndë dhe në parim normalisht që është e rëndë, po do doja shumë që të ndodhte diçka që unë dhe ti Po. Ndërsa e kam heq Mirin fare. Siç, domethënë, siç më vjen keq mua për ty, apo për Mirin, apo Mirit për ne të dy e kështu me radhë, ashtu do i vi keq edhe dikujt tjetër për dikë tjetër që ne do të Kjo është loja, po. Patjetër. Po, patjetër, ajo është loja. Thjesht këtë nominim sot e bën të shëmtuar vetëm arsyeja pse ne jemi. Kupton? Po, po, do të kishim arsye tjetër. Jo, po, arsyeja pse jo, me një arsye tjetër do ishte shumë, do ishte shumë më poshtë. Arsye lojë, ore zinxhir. Po. Sepse ti nuk ke qenë, bravo, sepse ti nuk ke qenë në shtëpi, po ne kur dolëm me nominim. Ashtu dhe ne do ishim duke bërë biseda të tjera, nuk do ishim duke justifikuar secili veprimet e veta, ne jemi kthyer shumë pas kohë që te zgjedhja e liderit, që zgjodhëm Juelën, aty filloi gabimi jonë dhe neve çdo gjë na shkoi po aq mbrapsht sa shkoi ajo nominim, ajo zgjedhje e liderit. Kur ne pjesa jonë ishim në akuarium, a u ndje mungesa jonë në shtëpi? Nga 2-3 persone, 2-3 individ. Pjesa tjetër ka qenë po aq aktive, pavarësisht se nuk kishim me kë mu marrë, se unë nuk do zisha me Juxhinin kur me Juxhinin kisha të njëjtin mendim për Malin. Mirë dhe kemi qenë Bravo, nuk do kapesha me Loren kur me Loren kisha të njëjtin mendim për Stinën. Kemi shku, unë personalisht, kam shku te Mali gjithë ditën dhe i kam thënë Mali ço, hajde Mali, rr, për, Po Mali ishte Mali nga Mali. Për mendimin tim mua nuk më ke munguar fare. Jo munguar, a është ndjerë në shtëpi, është ndjerë.